të bësh istighfar në vazhdimsi, apo ta kesh agent përditshëm, nuk të kalon dita vetëm se ki ba istighfar me 10 apo me 100 herë, di e mirë se Allah i madhruar ka më të begatu me shumë mirësi. Një për tyre është se Allahu nuk e dënon atë person apo atë popull që e ka agent të përditshëm kërkimin falë Allahu të madhruar, apo ndryshe të thuash istighfarin. Thotë Allahu në Kur'an: "Wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun." E Allahu i lartë madhruar nuk ka për të dënuar ata njerëz të cilët bajnë istighfar, kërkojnë falë Allahut në vazhdimsi. Me një hadith tjetër ka përmend disa dobi të rëndësishme. I dërguari Allah thot: "Men lazim al-istighfar." Ai cili gjithmonë në vazhdimsi kërkon falë Allahut, duke thënë astaghfirullah, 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 ja'ala Allahu min kulli hammin faraja. Allah ka me begatu nga çdo breng dhe gale, ka mi dhënë rrugdalje. Min kulli dayqin makhraja. Nga çdo ngushësi ka mi dhënë lirim. Edhe ka për ta furnizuar, ka për t'i dhënë rrezik, ka nuk i kujton fare mendja. As nuk e ka prit. I vjen rreziki, i vjen bereqeti, i vjen mirësia, i vjen Allahu begaton me vlat, me punë, me pasuri, ka nuk i ka shku mendja fare. E duhet ta përmbylli gjithë këta që njeriu apo besimtari e bën të përditshëm në mëngjes apo në mbrëmje, duke bërë istighfar, dhe ta dije një gjë të rëndësishme, se ai që e shtyri për ta bërë istighfarin është Allah i madhruar. Kush e inspiroi? Vetveti ju? Mençuria jote? Aftësia jote? Jo. Thuaj Allahu më inspiroi të tham në mëngjes dhe në mbrëmje istighfar. E kjo kërkon edhe një shukër, falënderim dhe mirënjohje Allahut. O Zot, elhamdulillah që po ma mundson përdesë jam gjallë, me shëndet, në kamët e mia, duke kërku fale prej Teje.